Ilir Meta nuk gjen qetësi, publikon foton e Azem Hajdarit dhe lëshon thirrjen e fortë. Presidenti Ilir Meta teksa ka kujtuar të dhjetorin e vitit 1990 ka bërë thirrje për ngritjen e të rinjve për rivendosjen e demokracisë në vend. Meta shkruan se tani është koha për të guxuar dhe për të bashkuar. Postimi i plot. Gëzuar 8 dhjetorin 1990, të bekuarën ditën kombëtare të rinisë, ditën e studentëve, ditën e misionarëve që vran frikën për të ndezur pishtarin e lirisë dhe demokracisë në vendin e shqiponjave. Sot përulemi me mirënjohje të veçantë ndaj leadershipit heroik Azem Hajdarit dhe atyre djemve dhe vajzave, të cilët u përplasën të parët me dhunën e regjimit, duke frymzuar një popull të tërë për kryengritje paqësore. Nderojmë shpërthimin e vulkanit të guximit Maramentës rinor për të përmbysur regjimin më të ashpër, izolues dhe shtypës në kontinent, por ndihemi dhe po aq borxhlinj që 3 dekada nuk kemi bërë aq sa duhet për të qenë aty ku e meritonin sakrificat e tyre, për rivendosjen e demokracisë dhe llogaridhënies. Koha për restart, për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Unë besoj shumë në shpirtin energjik të rinjve të Shqipërisë dhe në fuqinë e aftësive të tyre për ta transformuar dhe përmirësuar cilësisht të ardhmen e popullit tonë. Për të guxuar, për të bashkuar që rinia të marrë në dorë fatet e saj dhe të mbarë vendit. Nëse jo rinia, kush tjetër? Nëse jo sot, kur? Do t'ja dalim me sukses sepse nuk kemi rrugë tjetër.